Okej, lëm pas edhe fotot e ditës për të folur pak tani për jogan. Nuk e di sa yoga bën ti, Aulona, në përditshmërinë tënde. Fare, vetëm palestër, vetëm pesha. Po, po që është mirë që të bësh yoga her pas here. Gjithmonë tundohem, ndoshta më mungon ajo, siç na mungon gjithëve, ndoshta edhe ai informacioni profesionist shpeshherë, i duri, kështu që apo çfarë që bëjmë gabim. Jo vetëm atë jogën që rrim shumë këmbët kryq, ë. Do mësojmë pak sot për jogën e fytyrës me shumë mundësi, besoj, se si të relaksojmë muskujt e fytyrës. Dhe për këtë arsye, jemi edhe në studio sot me një mjeshtër të jogës te teme. Faleminderit. Yoga Laura Xhaxhiu, mirëmëngjes. Faleminderit. Në fakt sa shumë përfitime mund të kemi nga po, dhe kjo face yoga, apo tani nga fillimi çfarë është face yoga më mirë? Okej, okay, si të doni. Në fakt mua më pëlqen që përveç ati për kufizimit që është shumë klasik, duhet të them atë gjën që vjen shumë pranë. Face yoga është botoksi natyral i fytyrës. Botoksi natural, 100% natural i fytyrës, ose ndryshe, palestrimi i muskujve të fytyrës. Siç kemi muskuj në trup, dhe unë Aulona të mbaj mend shumë vite përpara, ne kemi qenë dikur në të njëjtën palestër, dhe palestroni muskujt e trupit, dhe ti jam e bindur që ti vazhdon dhe shkon palestër, sepse... Këtë ta dëshmoj unë, se e shoh vetë me sytë e mi. Pjesa që unë bëj është që palestrojmë muskujt nga qafa dhe lartë, sepse në palestër ne jemi nga qafa dhe poshtë. Po, e drejtë. Edhe fytyra jonë, që megjithëse është një sipërfaqe kaq e vogël, ka mbi 60 çifte muskujsh, të cilat, nëse ne nuk i përdorim apo nuk i trajnojmë, ato normalisht që do bien. Dhe ne kur flasim për plakjen, gabimisht themi që ne kemi rrudha, për shumë, oh, ka rrudha dhe është plakur, në fakt nuk është kjo plakja. Se mund të kesh rrudha, po nëse fytyrën e ke të tonifikuar dhe të ngritur lart, disa rrudha si janë asgjë. Dhe plakja vjen pikërisht kur bien muskujt e fytyrës. Do me thënë, fillon që nga vetula dhe kapaku i syrit, cepi i syrit që bie, bien mollzat, bien cepat e buzëve dhe goja, bie qafa, kjo është plakja. Dhe kur muskujt bien, lëkura që është mbi të, normalisht që bie dhe ka edhe më shumë rrudha. Dhe pikërisht, face yoga këtë bën, që punon me muskujt e fytyrës, pra ne nuk punëm në nivel të lëkurës, po punëm në nivel muskulor, i stërvisin ato, dhe duke i stërvitur, ne çojmë shumë qarkullim gjaku, apo shumë lëndushqyse, apo aminoacide dhe për lëkurën, dhe si në palestër që një trup e palestruar duket jo vetëm nga forma e muskujve, po dhe lëkura e shtrirë dhe e shkëlqyer, e njëjta gjë, eksaktësisht, ndodh për fytyra. Se ne çuditemi pak, themi, ku mund ta bësh këtë trajtimin me duar në fytyrë, pra ku mund të kapësh, po ja që ka atje në thellësi të fytyrës edhe shumë muskuj në cilën mund të trajtohen, pra të gjithë ju thatë që ka rreth 60 çifte muskuj, kështu që kam përshtypjen që besoj me mollza të gishtave duhet të trajtohen pjesë të ndryshme të fytyrës apo jo. Po që e paske kapur fiks. Po kemi studiuar për këtë, se i kam treguar shumë nga videot e tua. Po se më shkon ndryshe mendja se çfarë mund të bëj. Normalisht pak në këtë metodologji. Mësuesja ime që un kam mësuar face yoga dhe që jam certifikuar është japoneze dhe jeton në Amerikë. Dhe ajo ka një fjalë që un nuk e heq dot nga mendja, them drejtën, që thotë që mjeti më i mirë apo pajisja më e mirë për fytyrën tonë, për të punuar me fytyrën tonë, janë duart tona. Dhe ndërkohë ndihem pak në faj ose ndihesha në faj, se jam e bindur si çdo femër, si edhe Aulona dhe shumë tjerë që ndoshta na ndjekin, i kemi sirtarët dhe dollapër të mbushur me pajisje për fytyrën. Ndërkohë që ajo thotë që janë duart tona që bëjnë mrekulli. Ndoshta të dyja bashk. I kemi gjithmonë me vete. E ne ndjejmë se sa forci duhet, apo me sa forci, apo më moderim, më falni, duhet i preki muskujt e fytyrës dhe këtë e bëjmë në përmjet ndjesisë të duarve. Plus që dhe përqojmë energjia, kur jemi duke punuar me duar, edhe unë mendoj që trupi ynë është një mekanizëm, është me një inxhinieri shumë inteligjente dhe fytyra Laura, duke u nisur nga kjo foto që po shikojmë për shembull në ekran. Këtu ka disa momente që, do të thonë, këto janë ushtrime të caktuara që përsëriten për sa herë. Tani këto janë ushtrime, janë foto nga ushtrime të ndryshme të face yogës, të cilët punojnë me muskujt të ndryshëm të fytyrës. Dhe normalisht face yoga, nga që në ndryshim nga fizikultura e trupit, nuk kërkon më shumë se 10 deri në 15 minuta në ditë. Pse? Nëse ne shkojmë palestër 3 herë në javë, minimumi, dhe të paktën punojmë një orë, pse? Sepse muskujt e trupit janë të mëdhenj dhe kanë nevojë për më shumë punë, muskujt e fytyrës janë të vegjël
dhe për shumë për të punuar me një muskul të caktuar, ne nuk na duhet më shumë se 30 sekonda. Mm-hmm. Sepse ka edhe një kufi që ndan punën e tepërt ose të mbi ngarkuar nëse ne do punojmë më shumë se ç'duhet me muskuj dhe normalisht nuk duhet ti lodhi muskujt e fytyrës. Dhe e gjithë procesi çdo ditë nuk duhet më shumë se 10 deri në 15 minuta. Kështu që është kur është mirë të aplikohet? Në çfarë momenti? Në zgjim, pas zgjimit apo përpara se të flesh? Ja, po e shpjegoj. Normalisht duhet të them që face yoga apo yoga e fytyrës është mërsisht miqësore. Atë mund ta bësh kur të duash, ku të duash, edhe këtu tek ju, dhe kur je në park, dhe kur je në makinë. Dhe kur jeni duke gatuar, po patjetër, po, ju shkon 3-4 minuta, 5 minuta publiciteti, po e di çan deri bëni fytyrës nëse bëni diçka. Okej. Dhe ideja është që për shembull bëhet në mëngjes, në drek, në dark. Personalisht un gjithmonë më pëlqen që të bëj të paktën 10 minuta çdo ditë në mëngjes. Pse? Sepse i vendos muskujt e punës, muskujt e fytyrës në punë. Shton atë qarkullimin e gjakut dhe ne kur dalim nga shtëpia në mëngjes, dalim shumë të relaksuar dhe shumë shumë energjik, sepse japim goxha energji fytyrës. Ndoshta mund të zvendësoj edhe kafen në një yoga, face yoga, pra. Në një farë mënyrë zvendëson. Kafen. Po unë nga dy kafe në ditë kam shkuar në një kafe në ditë, po këtë kafe në mëngjesit nuk e zvendësoj dot, me thënë drejtën, e dua atë. Ti gjithë ta zvendësojmë atë. Po që ja paska dhe një rezultat të mirë. Po normal, po sot se kam pirë kafen që erdhe, po mos kisha bërë dhe jok në fytyrës, nuk do isha kaq në formë. Ose kaq energjike. Është shumë interesante kjo, por ideja është që duhet të jesh, si thua, në thonjza profesioniste në mënyrën se si ti punon me duart e tua, pra edhe një fillestar që s'e ka provuar asnjëherë mund të shikojë rezultate dhe mbas sa kohësh mund të shikojë rezultate. Yoga e fytyrës ka diçka që mësohet. Normalisht në internet ka me mira shumë, video. Shumë tash e vërtet. Por e mira e të mirave është që e mëson një herë teknikën se si duhet i bësh ushtrimet, si duhet i performosh, çfarë force duhet përdorësh. Si të izolosh muskulin e duhur për të punuar që mos shkoj puna kot edhe të dëmtoj në një gjë më shumë. Kështu që e mira është ta mësojmë teknikën, gjë që mësohet brenda 8 javëve ose 2 muajve, jo më shumë. Dhe pastaj ti këtë teknikë ke tëndën dhe e ke për gjithë jetën dhe ti vijon dhe bën ushtrimet për gjithë jetën. Dhe si refleks pastaj ri dhe po në fakt kur e shikon se arrim këtu te rezultati, kur e shikon rezultatin dhe unë gjithmonë me studentët e mia që vinë që mësojnë face yoga, i them gjithmonë, domethënë pëlqen që rezultatet janë të matshme dhe mate nëpërmjet fotove, sepse një sy i zakonshëm që të shikon për ditë është pak e vështirë të vëre, se imagjino fytyrë, janë shumë të vogla ndryshimet, po kur ti shikon një foto që flet sa 1000 fjalë në ditën e parë dhe në ditën e fundit të kursit, nuk e ndal më fytyrën. Dhe domethënë të gjithë ata që e shikojnë këtë ndryshim tek vetja e tyre, se në fillim nuk e besojnë, sikurse dhe unë nuk e kam pas besuar njëherë një kohë, ajo të motivon pa fund që ti ta vijosh. Pse? Them drejtën, për shkakun mua më ka kursyer, nuk e di se sa shumë lek do kisha harxuar deri tani me botox edhe me fillersat, që unë e kam provuar para një 9 viteve, edhe që në çdo 6 muaj duhet shkoja të lija një shumë të mirë parash, plus që çfarë do fusja në fytyrë, plus që nuk edhe mendoja se çfarë mund të ishin ato efektet anësore që mund të kenë çdo gjë e huaj që ne fusim në fytyrë. Kështu që kjo është e para. E dyta është ka dhe një gjë shumë të rëndësishme që nuk e di, po unë gjithmonë e përmend sepse ka ndikuar shumë pozitivisht tek unë. Krijon një mood apo një gjendje emocionale. Një gjendje emocionale shumë të mirë, sepse kur ti je zoti i fytyrës tënde dhe nuk e frik se do plakësh, jo se unë s'do plakem një ditë, sigurisht që do plakem, po di që do plakem hishëm, ose gjëja që bëj është që e frenoj plakën. Them drejton, kur unë mendoja që do bëjsha 50 vjeç, thoja, o, bo, 50 vjeç, kaq ishte jeta, unë sot jam 55, jam më arirë se kur, shumë faleminderit. Dhe them, kur më thonë që sa mirë je, i them, do kem e marrë për kompliment për punën, sepse unë kam 5 vjetë që unë e stërvis fytyrën time nga 10 deri 15 minuta në ditë. Funksionon në të njëjtën mënyrë, Laura, si për gratë dhe për burrat kjo? Më thënë se kam parë shpesh kur shoh edhe në Instagram më dalin, ndoshta që kur kam hapur profilin tënd dhe prandaj pastaj më dalin gjithë mënyrat e mundshme të face yogës dhe videot, por nuk kam parë asnjë burr që të bëj face yoga. Normalisht un kam pasur klient meshkuj, por jam pak me profil më të ulët.
jot, edhe un kam diçka, që nëse nuk marr leje për të publikuar foto, dhe plus që ne jetojmë në një vend të vogël dhe jo çdo njeri është i hapur për ta bërë këtë, por kam pasur dhe sidomos meshkuj që janë për te Shqipërisë. Ja, e di kush vjen në face yoga, ata meshkuj që sigurisht dhe femra, që duan stilin e jetës shëndetshme, që duan të hanë shëndetshëm, që kujdesen për pamjen e tyre, po në mënyrë të jetë natyrale. Këta lloj njerëzish vijnë dhe po ka një ndryshim kur punon mes meshkujve dhe femrave, sepse ne femrat duam që çdo detaj i fytyrës të punohet me face yoga. Meshkujt e kam pak më të thjeshtë, sepse kam problem pjesën e ballit. Unë shikoj që balli jot që ka super. Është natural se është. Po, tek 20-ta, domethënë. Po, flasim për meshkujt. Kam probleme me mimikën, në momentin që kam mimik theksuar. Jo, po, e shikoj që ti e përdor ke me shumë moderim mimikën dhe pikërisht kjo është një gjëra që do të drejtën, po. Okej, bravo. Në fakt më kanë mësuar më shumë që të qëndroj kështu statik pa lviz. Meshkujt përgjithsisht kanë zonën e ballit, kanë problem me qafën dhe me rënjen e mollzave. Një mashkull i kur i bien mollzat, aty e ndjen veten shumë të plakur. Dhe rënja e mollzave sjell totalisht rënjen e pjesës poshtme të fytyrës. E duke qenë se jemi këtu, për shembull, një dikush që na dëgjon edhe aktualisht është me rrudha ose mundi kenë rënë mollzat. Ka shpresë të rikuperohet dhe t'i ngre mollzat apo ta çoj fytyrën në një tjetër nivel bukurie? Sigurisht që ka shpresë. E di sepse? Sepse muskujt nuk mbajnë me hatër. Me muskujt nëse ti punon. Pra në çdo moment mund të aplikohet face yoga pavarësisht të gjendjes. Unë kam studente që janë 75 vjeç, kam super zonja 75 vjeç, studente që janë 75 vjeç, edhe më vjen mirë që kjo lloj kulture ka hyrë në Shqipëri dhe gratë nuk mendojnë më që ne u plakëm dhe tani iku puna jonë, se unë kam çik sensibilitetin te femrat, them drejtën. Jo, edhe më mirë. Do na lësh pa punë këto të ndërhyrjeve estetike tani më. Shiko. Po mirë do bësh. Tregu ka vënë për të gjithë. Normalisht është një zgjedhje që secili e bën. Por në fakt, face yoga është një gjë shumë e mirë, sepse të zgjat edhe periudhën dhe ata që bëjnë ndërhyrje, ose botox apo fillers, të zgjat periudhën me zgjilpërave. Sa të shkosh njëherë në 6 muaj, nëse bën face yoga, shkon njëherë në një vit e gjysëm. Këtë do të pyesja, në fakt, për ato zonja që zgjedhin botoxin, acilin hyaluronik, apo jo që ta injektojnë në fytyrën e tyre, mund ta përdorin jogën, apo duke përdorur, duke ushtruar presion në fytyrë, ti si thua, humbet edhe rezultatin e botoxit, nëse do të përdore? Jo. Normalisht, face yoga fillon dhe përdoret 2 javë mbas botoxit dhe deri në 4 javë mbasi ke vënë fillers. Dhe ti vazhdon dhe punon, fillon dhe aktivizon nga pak ato muskujt që i ke paralizuar me botox, kur ato fillojnë që marrin nga pak veten, futen te pjesa e punimit të muskulit, sepse ka një gjë, Olona. Për shembull, balli im që nuk ka botox, dhe nganjëherë më thon, "Por ç'ti ke bër botox se ti nuk e lëviz ballin?" Dhe i them, "Unë ja ku i kam, domethënë se kam luftuar shumë që mos e lëviz me mikën se unë jam shumë ekspresive në fytyrë." Dhe doktoresha që më ka bër botoxin herën e parë, kur më ra shpejt edhe vajta mbas 3 muajsh, dhe i thash, "Po mua më ra," i thash. "Po ti ekspresive," tha, "normal që do të bjeri." Do të rishë dy javë për javë. Okej. Kështu që për shembull, ajo që bëj unë, për shembull, nëse botoxi e paralizon muskulin, për shembull këtu mes të ballit, mes vetullave, face yoga çfarë bën? E stërvisim, ne i stërvisim muskujt e ballit, mos lëvizin, ndërkohë që ne flasim, shprehim emocione dhe tjerë e tjerë. Pra, muskuli tek ne është i gjallë, hyn dhe del gjaku, do bëhet bëj qarkullim i gjakut, kalojnë lëndët ushqyese, pra funksionon ashtu siç duhet. Ndërkohë që te muskujt me botox është i paralizuar. Po për shembull, e sugjeroni tek partnerët me njëri tjetrin që t'ia aplikojnë njëri tjetrit face yoga, mos tjetë... Face yoga, siç të thash, është shumë miqësore. Face yoga bëhet vetë. Por është shumë mirë. Ti bëni masazhin një tjetër. Një tjetër. Po. Jo, është shumë personale, bëhet vetë, nuk ke nevojë fare që t'ia bësh dikujt tjetër, t'ia bën thjesht vetes. Dhe ky është një ritual, është një nga ritualet pak në eksperiencën time më të bukura që unë aplikoj. Për të futur pak në teknik të kësaj gjë, çfarë force duhet aplikuar? Duhet një forcë e lehtë, e vogël, pak më e madhe? Ne kemi një shprehje që është si postulat në face yoga, që themi në face yoga, pak është shumë, less is more, që do thot, fytyra shumë delikate, muskujt e fytyrës janë shumë të vegjël, janë shumë të hollë, prandaj duhet një forcë shumë e moderuar, vënde duhet shumë e lehtë, do me thënë me peshën e një gjysëm lekshi, imagjino se sa lehtë,
Ndërsa ka vende si për shembull Balli që mban presion pak më të madh. Këto janë ato teknika, këto janë ato teknika që duhen mësuar përpara se ti ta aplikosh normalisht. Ka ndonjë truk të vogël që mund na tregosh për shembull për kur ne në mëngjes që vim me syt fryr nga gjumi se zgjohemi herët. Si shfrym syt. Si kanë parë ca metoda të tipit që nuk e di. Po, ato janë për syt e prerë. Po, okay, unë do t'ju tregoj një stil tjetër që meqense edhe ju edhe unë jam me grim, është një mënyrë shumë e mirë për sepse kjo pra është miqësia e fes jogës, edhe kur jemi me grim ne mund ta bëjmë. Li që ka ushtrime që ne si përdorim fare duart, për shembull njëri nga ushtrimet, nëse unë do shikoj përpara, zëra se kanë pasqyra, gjëja që do bëj është fizkultura e muskulit të poshtëm të fytyrës. Po ti që ke shumë i mirë fes yoga, unë të 27 vjeç. Jo, po shikoj më njëra se si lëvizit. Dhe ideja është këtu, do me thënë, si që jemi në këtë moment, fillojmë dhe lëvizim muskulin e poshtëm të syrit në këtë formë. Pra, ngrem sipër muskulin e poshtëm të syrit. Aluna edhe neve pas taurës, i cili është një nga muskujt, i cili që ne nuk e përdorim, pra është një nga muskujt e fjetur që ka shumë shanse për të. Përdorim vetëm kur na qiron dielli në fakt. Po, po dhe atë rekrijojmë çe krudha këtu te pjesa ansore, është në këtë mënyrë. Lëvizje leje të fare. Pra, le të themi vështrimi dyshues është ushtrimi. Zakonisht, okay, mund të mund ta marrim dhe ashtu ose nëse doni vërtet që të keni pak më shumë rezultat, përdorin gjithmonë dy gishtat e linja e flokëve. Bëjmë një tërheqje në drejtim të kurorës së kokës, duke parë, duke kontrolluar veten që mos kemi krijuar asnjë rrudhë te pjesa e poshtme, pra të rishim lëkurën apo jo si. Jo lëkurën, muskulin. Jemi këtu, kemi ato sy të ndërruar. Pra, e kemi shtypur pak më shumë. Shumë pak dhe vazhdojmë dhe picërojmë syt, por pa haruar asnjëherë frymarrjen, sepse frymarrja është shumë e rëndësishme në të gjithë proceset. Pra, është një gjë që ju vërtet mund ta bëni gjatë publicitetit, sepse nuk ju kushton absolutisht asgjë, dhe ky ushtrim që të quhet i përfunduar do thjesht 30 sekonda e bën 3 herë nga 10 sekonda. 30 sekonda. Atë do lëm shumë kur të vish rreth tjetër, do na thuash diferencën me sy, s'ka problem, se foto nuk po bën. Ti komplimentat i morë ti tani. Jo, unë thash se kur të mëftonit herë tjetër ne mund të bënim patjetër. 3-4 minuta face yoga në studion tuaj. Me shumë kënaqësi. Ose do vim ne te këtu. Po sepse ju që keni kaq mirë në fytyrë në fakt, po gjithsesi përmirësimi pranohet gjithandej. Jemi të hapur nuk e do. Edhe mund ta keni këtë gjë për gjithë jetën tuaj. Se face yoga këtë ka, është investim për gjithë jetën. Absolutisht. Laura, falenderojm shumë. Ishte shumë interesante, mësua më shumë. Këshilla bura, kështu që vajza dhe djem, jo face up, face yoga, jo aplikacione, po ja me pak delikatesë, me pak lëvizje, edhe pa duar fare, mund të përmirësoni lëkurën tuaj. Kështu që ne shkëputemi pak